mbani mendje thim kur e një di kënga afër dhe nuk e kishte takuar kurrë më përpara. Dhe kishte kënaqësinë, gjithë nga kënaqësitë më të mëdha të jetës, ta njihej ditë për ditë nga pak, dhe ta shikoj nga afër se çfarë lloj njeriu, sa i bukur, sa inteligjent ose sa e bukur e sa inteligjente ishte. Tani shikon 400 foto në Instagram dhe e merr vesh se çfarë është. Qofse e ke syrin të stërvitur se zakonisht nuk e merr vesh çfarë është, sepse i modifikojnë fotot me Photoshop, me filtra, me nuk e di. Kur e ke syrin të stërvitur, e kupton me njëherë ku ka Photoshop dhe ku nuk ka. Dhe gjithmonë Instagrami ka 20 ose 30% boost nga e vërteta. Unë dalim një mirë se që jam në Instagram, imagino femrat.